8 ditë në ndajnë nga ngjarja më rëndësishme e muzikës lehtë shqiptare, festivalit të 62 të këngës në RTS, ndaj dhe provat po vijojnë rregullisht. Këngëtarët, dirigentët, orkestra simfonike dhe bendi që drejtohet nga Elton Deda ka nisur nga puna që në orët e para të mëngjesit dhe po përgatiten që çdo detaj të jetë brenda pritshmërive për sa i takon performancave muzikore. Unë po e them këtu, ndoshta për herë të parë që një ndër motivet që më shtyu të marr pjesë për herën e 5 konkuroj në Fest 62 këtë vit, është pikërisht orkestra e Radio Televizionit Shqiptar. Aspirata ime është gjithmonë të më poshtë dhete, nëse vjet me grupin me Tufarm dolëm morë çmimin e tretë, qefin e kam që të pak të marrë çmimin e dytë, e sipër. Emocionet në një ngjarje të rëndësishme si festivali i këngës janë të mëdha, e sidomos për ata që marrin pjesë për herë të parë. Është hera e parë që jemi pjesë e festivalit. Është emocion shumë i madh, është përgjegjësi shumë e madhe për të parë. Dëshira jonë kryesore është që të përcjellim një mesazh shumë të rëndësishëm tek publiku, sepse kënga jonë ka të bëjë me familjet që dëmtohen nga lufta. E ndjej domethënë privilegje dhe e ndjej peshën e skenës edhe peshën e performancës që do kem, sepse këndoj dhe i pari, më qelloj që të këndoj i pari, edhe është edhe gjë emocionuese, pak frikë, pak emocion. Të 31 këngëtarë që të ngjiten në skenën e festivalit të 62 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar do të sillin rryma të ndryshme muzikore. Festivali i këngës do të mbahet në datat 19 deri në 22 dhjetor.